Kosove që vla jote vrau gruan? Sot, më ndres. Në sa halë, që jetën të unë, por një person që më kishtë atje më të zonën të jetën, a i më të kishtë të reguar. Kur fole erë në fundit me vlan? Me vlan kam fole pa viti të i, më thamë nga data 27-28. Ti jeton me baban dhe mamaman në Shqipëri? Po, po, në familje në Shqipëri, ja. Në qa qytet? Unë në Rupik. Vla jot, po. Kishte probleme me gruan? Po, ko dhe funit kishte probleme me gruan, përsej përket fëmijëve, në pasi do në të ti mërë të fëmijët. Kush do në të ti mërë të fëmijët, e gruaja? Në të kishte, gruaja, po. E prisje ti që do të avrisë të gruan? Jo, atë një, ja. Unë nuk e besoja sani që në ka thonë u kësho dhe nuk e besoja që e më në shkonë dhe bëndë një vepër në tijel, pasi nuk ka që një person agresiv ose një person në tijel që të mund të mjetë një vepër në tijel. Kishte në një problem vla jotë me policinë këtuja, nuk e kishte kapur në një ndonjëherë? Jo, asë në Shqipëria sotja, asë në Angli. Ishte dhe në Angli? Po. Po mirë, po mamaja dhe baba jotë, kur e mësuan që vllai jotë të quni tyre dhe më thënë në vrau gruan? Në të do, në gjithë ore pas ka i të mora dhe shkonë, në të do dhe atyre. U më zhitëm, në të në shumë. Ti e një e mirë gruan? Po, këtë në një të familje. Që së në johët, mund t'jo jetë në shëllime familjes. Sajt. Baba jo dhe mamaja jote e kishë njërë lelën dhe baban dhe mamane e sajtë? Po, kërëj, ka po në doshë nuk më të tëtojtë njëri, ata ishë në Shqipëri. Te shpia juaj? Po, më në fyrst, në përvitën e të ikin që do rinjë të vlaj i këtej, në sa që nuk kishë punuar e kësho, dhe në sa të pëllonë një të shumë në rëzidë. E fëmi të donin baban? Shumë, po. Për kote funet, gjalli madhe fëllit të dhe t'i largohej, pasi nësa dion ata më thonin që mos afrohej të ka e dhe nuk i kliste. Unë më të vërtet nuk e di nëse e arma ose zyshja e saj, por dhe nësën e viktima ose e arma viktimës, më t'i kristin që keq për blaban dhe a i madhe nuk afrohej të t'i lezgjës vjetë. Nësa t'i vogi të nuk e tëmë që nuk mund të rrinë të datë, qante, ku nuk ishë babaj qante. Mamaja jote tani babaj, ç'a gjende janë? Mamaja babaj përzorën një gjende shumë të mërzitar. Vlla jote tani ka marrë dhe nipin tënde, ka marrë me vete të voglin. Edhe është nuk i gjendot as policia as një gjë. Ti ç'a thot për këtë? Domethënë ç'a do t'i thosh vllajt? Po i fole. Ti do të dërzohet, po, ti do të dërzohet. Do të dërzohet. Ti do të dërzohet atje. Por nuk e di kam frikë mos do ta rrahin, do të bëjnë kështu atë policisë. Po do të lutesh atë që të dërzohet vetë, të shkojë të dërzohet atje. Janë në talerë në shpijë dhe të shkojë të dërzohet.